Bashkia Malish ka filluar nga puna për sistemimin e rrugëve kryesore në disa fshatra. Ermal Gjona, administratori i njësisë Pirk, shprehet se ka përfunduar çakëllimi 2 km rrugë në fshatin Zvirin, një rrugë kjo që përdoret edhe nga banorët e fshatit Leminot për të shkuar tek parcelat e tyre. Ndërkohë, sipas tij, aktualisht po punohet në rrugën kryesore të fshatit Shitas, një rrugë kjo problematike pasi kërkon her pas here sistemim dhe çakullim. Sipas Gjona, është edhe një projekt i cili synon asfaltimin e kësaj rruge, duke i dhënë zgjidhje përfundimisht kësaj problematike që shqetëson prej kohësh banorët. Nëpërmjet drejtorisë së ujit dhe kullimit, Bashkia Maliq ka bërë sistemimin dhe çakullimin e rrugës të Zvirinës, që është rreth 2 km rrugë, e cila kemi hedhur rreth 300 metra kub çakëll natyral. Në këtë rrugë kalon jo vetëm Zvirina, po kalon dhe fshati Leminot, i cili lidhet me parcelat e tyre. Gjithashtu, aktualisht po punojmë me drejtorinë e rrugëve të Bashkisë Maliq, po punojmë në fshatin Shqitas. Në fshatin Shqitas po bëjmë çakullimin e rrugës, e cila është për të disa të herë që po e çakullojmë atë rrugë, por nga tereni dhe nga shirat e tepërt ajo rrugë është dëmtuar. Kemi dhe projekt për të asfaltuar atë rrugë. Shpresojmë të sa më shpejt ta bëjmë këtë investim. Punimet për sistemimin dhe çakullimin e rrugëve do të vijojnë edhe në fshatra të tjerë të kësaj bashkie.